Çdo ditë në kryeqytet 5 familje shpërbëhen për shkak të divorcit. Statistikat e gjykatës së Tiranës për 6 mujorin e parë të vitit 2015 flasin për një rritje të kërkesave për zgjidhje martese. A një raport sjell një vëzhgim mbi këto shifra, ku rezulton se janë 117 familje në muaj që zgjedhin divorcin. Përgjatë janari deri në qershor të vitit 2015, në gjykatë janë paraqitur 2400 kërkesa për zgjidhje martese, ku 702 prej tyre kanë përfunduar me divorc, 98 janë ende në shqyrtim dhe 1600 janë pushuar. Nga kërkesat për divorc rezulton se numrin më të madh të padive e depozitojnë bashkëshortet, të cilat si shkak në kërkesë padi në mbi 70% të rasteve kanë dhunën në familje. Veset e bashkëshortit dhe 30% e tyre, raportet emocionale në çift përfshirë dhe tradhtinë. Kjo shifër ka një ulje krahasuar me të njëjtin 6 mujor të vitit 2014, ku togat e zeza kanë firmosur 1100 divorce, por sërish mbetet i lartë krahasuar dhe numri të martesave, që përgjatë vitit 2015 ka qenë më i vogël. Këto shifra i përkasin vetëm kryeqytetit, ndërsa një rritje të numrit të divorceve ka shënuar Durrësi, Fieri, Korça, Elbasani dhe Shkodra.